Bëjmë luftë apo të bëjmë paqe? Nuk na shka se dalim të hupëm të dy. Funi funit thojnë, a kupton, pukjan për pukjan, lanë ka qenë e namit. Ti kishe me qëllim tanë. Unë kam më të thonë ty se s'ja vlen, a kupton? Dje të shajt, as më ki shajt, kërkoj falje. Edhe ti mos më ngac, mos më dek familja ka në origjinë, unë jam budall. Rob të modh, nuk mushi, qaq tru kam. Rob shtëpi, unë do thonë po shumë fort, a kupton, kam gjan, kam pukjonën teme, ti për që atij, unë për që tuajt, i na dera derës, rob. A ke parasysh? Nuk je vajzë e keqe, po je pak provokuese. A kupton, me fjalë që i thua, po ti e pas ke pas në tjetër aspekt, se e kuptova ma vonë. Je i vogël, keshe kamen, ki thonë. Son tha se the i vogël keshe, a kupton, me bëj gjë me mu. Thash çka ka mundësi, tha se unë e qova anglezën me dhimbje stomaku. Në në motër. Tash. Gjithsesi e kemi mbyllur muhabet, a kupton? Kur ta thonë kena mbyllur. Se me të më pyet, pra ne ta çova live-in, me thanë që jemi të rrugën privat. Sa bëj zemra ty, e gjatë kesh nevojë nënë motër, 2000 lekë në fund e pashë do ta jap. Ropi shtëpi, ta kam zemrën e mirë nënë motër. Të vetëm muhabet. Po ka që e kam zemrën e mirë, ma ka po zoti rrisk, a kupton, na ne ato jetu mirë, kam fillu punë në zyrë për motra, a kupton, kam një kompani e menaxhoj vet. Edhe nëse di ti më fugon. Ha? Të të bo. Hiqem çto me këta shok, pas dalin këta, kupton, janë që do të këta shqiptarët e Kosovës, e Shqipënisë, e këtë më mi fjalë. Multivitamin. Janë këtu mi fjalë në Budapest, e zaptojnë këtë Budapestin. Bravo, i lumtë. Ja, kene meni me dalë për qef, për të mos, është veni bukur, është diskoteka më e fuqishme në tonë në Republikën e Botës. Si quhet kjo se kishë? Simpla. Simpla. Respekte. A e ke gjunë e erë, se ti i njeh to? Ja, e nuk i njoh. Pëlqen këqeni që kam unë sot? Qa? Pëlqen këqeni? O, sa i lezeshëm që nga robt e modë. Robt të shtëpisë i kam inati bish krelem, rob. Rob shtëpia, e kam pas i qenë të shtëpia që tash i kisha lënë sa i bleva 80.000 lekë, mi kisha hëngër. O, sa e mërzit robt e motrat. Më duk sikur jam të një burg. I kesh ja fut shkelën pas lanë të shtëpisë, fillon të qajt, a kupton mos i bie se u mata mi ra. Po Monte Carlo, ne jemi për ta sqaruar. Ne kena dashuri për njëri tjetrin, për njerëz. E sjeni, sjeni leshit, po i ka që do të kuqet mor dreqi dhuj. E, tani... Grupi, se u futa për me sqaru, se janë të më shkruar komente pa fund. E ne jemi sqaru dhe në privat, me Fiery. Ah. U futa tani për respekt. Më shaka, ke definje në rëpta? Po. Rëpte motrat. Se ka ditë të unë për të flasë. Shumërime për ty, shumërime për Gjovanën, shumërime për ty. Ajo te mos të përshëndetje nënë e motër, me i më i famshmi që tonë në rrjetet sociale në Shqipëni, se unë jam, nuk e ka që ta audiencë me ta bëj që të lloj përshëndetje. Po ka ra pak audienca se kam marr, kam marr kështu vrejtje. A kupton? Boja vrejtje se bone gjest pa ishe, me tha ke kufizim audiencës dhe i ke shkërdhy robt e bone tha muhabetit. I të shpërthy shumë fuqishëm dha, kam bë ankesa ai ka shku bë denoncim Kozaku. Pse ka kjo audiencë më shumë thonë çfarë legen janë në. Ashtu ha? Ma i pa besi shaj robt e motra ti e rrete unë e di me bë mi u. Tek e tek e rrete. Filloi intriga. Robt e motra dhe shka ravit për tokë. Policia është e vdekshin rob ma kop që shtu. Riski rrotulloj në me mollë. Po dhe ja kam bo, ja kam bo bet, vdek familje, vetëm mos e kapshë këni nga Europa, se në Shqipëni po denoncim, e. Angjove. E, po e motrët e ka është robt e motrët e, se më ka morë modhi ma e po. Sa është robi mirë, vdek familje, unë kam respekt për ju robt e Po, pra ne ti fole ashtu, në fakt, se kisha... Pa nana motrë mërzite, o shaj robt e miku mërzite. Ti e the, të, mos, që ja nënë mërzite me nënën teme, se kam nënën Allah, Allah, rob shtëpie, gjumë thika, jo, budalle. Rob shtëpie. Po mu s'ka që me m'bo. Nënën më të mi thonë se është nisur për Budapest, kokër plumi flakë e ki, rob. 50 e ca vjeçe. Po, rob, po qa, këtë sa nëna eme, si puna. Si nëna, pa qëton jetën tate. Po faleminderit. Po se kujtoj se është nëna eme si BI apo nëna eme është aktive vdek familja. Me bë ma nxjerr TikTok ata i shqip i the telefonat i the shtëpinë krejt. Po se nxjerrin TikTok, a kupton se është kuksiana ajo për shtëpi, a kupton, nuk i ka hije. Nuk del shumë e bëna për TikTok. Ajo kështu muhabetin. Tash i kena bë paqe, a kupton, nuk na ka lezet më. A kupton, vetëm mos më ne ku ne jam mërzitë më, mërzitë nëna. Ket pala. Nga ta shkodron. Të vete. Nga i robi që fola. Po. Po të fola nga i thoshe the nga i shoku jem, nga i shkodroni. Të di unë shkodron, po gjithë si ke si ka pas me pensa, me gjasha, se moj me nënë e motra, se është djali i mirë. Se kena pas shok për bashkë. Më kujtohet, Atëherë nesër. më se më kërkoj numrin, na kupton se ishim Francë bashkë, ma dhe numri, the më jep numrin se po të kërkon. Para i viti e ca ku kam qenë në Francë. Sa s'ma ke mend ti e shoh që ti fuga nga ti. Po, po ka i vit ai Ah, shtypi, daj, po, muhabet. shtypi, pa, pa. Ka i vit ai muhabet, o burr. Po ka vit për se kam trunin në zemër, nuk harroj asnjë gjë, në të mua, më bëj kështu si budalla. Po, a ke fol me ta? Kam fol me pa e, pa Ah, e, si okay. ka mua mu. Po janë fuqishëm ata, e di vajzë, si janë ata nanë. Më shih dim çto mu, ta, the na sa vaj lesh faj. Po është or ti shok, o mik, unë kudo që të shkojmë nanë e motë më japin dyert në dorë, se jam djalë i vujtëm, djalë i drejtë, a kupton, i sinqert. Po, thjesht merr zjarr ndonjëherë më shumë se ç'duhet. Ja bo presionin, vdek familja nuk ka presion, rob të motrat. Unë po ja them që tash, me bo me ngazmu vdek familja kaloj direkt në regjim sekonda. Po s'dua, kupton se e kam patriote, unë e shajta as i gjë s'm ka shajt rob të motrat. Tani e ç'a të bëj mendon mi femin. Edhe si do me qenë puna mos të bë kush presion, jo s'të ka bë kërkush, do t'i kërkosh falje ti sa plak, sa është femin, a kupton? Nuk bën. Nuk bën tash, edhe kam e patriote, po kjo unë, mos ja shkërdheni nonën më, be pa pa presion, ja si ju shkërdhej në familjes jo. Ta do të shila motër më të shkërdhej ma. Tash e deni me ba mo shaj, shaj unë o plak, mos kam desh më shajt në herë, se është patriote eme, legena. Bëni çuna të mira, kupton, mos u bëni çuna të qisë nonën E motrën. ka, e ka, e komente do të fut intriga, e thon. Ja, këto Edhe mu mbrëmë të live kanë provokuar shumë, po unë Ma kisha se më intriganta se këto nënë e motër, po janë edhe do njerëz të mirë, po disa janë shumë intriganta rreth shtëpie. E të të bo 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 bo, bo nuk i di le zemër. A ki bën një gjë për jetën kështu në një gjë, në një biznes, në një sen? Unë i kam punë për Terezi, rëp të motër, kudo që të shkoj, a kupton, Ha, pra, kudo që shkosh e ke free, ha? Po, rëp të motër, ha, pi gjithë ditën më kënaqë në suvllaqe. Ha, në motër, na e vina bë kapsur të më ka mundësi mi na dojë kështu që quhet ajo, ma ja sjell s'më bëth. Tani Fire, po të lejo une, po Jo, si telefon ma ka bërë, edhe ja kalofshim sa më mirë. Sa ma bon dhurat që telefonon. A është ti shumë, Ma do më bëj- japën mbrapa. I ka zemër, i ka të rej gjithë mirë, të rrugë madhe zat. E, se më mirë vi ma me live me mu. A do im prap? Kismet, si si. Ai, Sa gosa. E, hy ke Big Brother se do të supportoj rëp. Hy ke Big Brother se nënë motër je bombastike më që ti i myt nënë motër si je trimnesh, a kupton që ba. Rëp shtëpi, ose im bashkë dy pukjan, a kupton? Them rekord audiencë, ja. Kismet, kismet, jemi mirë. Aty sa ka i gjesti gjithë dhe marr. Ika shpirt. Ika, ika, ju zoti ciao. Hajde, kalash mirë, të fala ti shoku thyj. Fala, nëse fal. vetëm- Hajde, respekte. Shnet. Ku je o moderator të vdesh inshallah.